Një prej rasteve prekse që vërtet do të takimi parasysh të regohet se një njeri një djalosh i ri pas ka qenë shurdh me mec do thënë Allah Azogel e ka sprovu në mënyrë të atil që nuk ka pas mundësi me e përdor aftësinë të folurit dhe ai ka qenë musliman i mirë dhe i devotshëm ka falë namaz dhe është shoqëruar vetëm me njerëz të mirë njëherë gjatë rrugës derisa kanë shëtitur me disa shokë të vetë me disa djemë të ri të cilët gjithashtu kanë qenë njerëz të namazit dhe të islamit kanë hasur në rrugë në disa djelmosha të cilët kohën e tyre janë duke e kaluar jo duke falë namaz jo duke e përmend dhe përkujtu Allahun jo duke e shfrytëzu kohën e tyre në atë që ka u bën dobi në dunja dhe në ahiret mirë po duke folur fjalë pa vlerë duke ndëgjuar muzikë duke bërtitur duke klithur duke shqetësuar kalimtarët e rastit e kështu me radhë dhe duke i pa ata djelmosha në gjendje të ktill këta kanë vendosur në shenjë të mëshirës dhe mësurisë ndaj tyre kanë vendosur që t'i këshillojnë dhe janë ndalur edhe kanë fillu ju kanë dhënë selam edhe ka thonë apo na pranoni në shoqërinë e juaj po dojmë të rrim me ju pak ata kanë thonë po urdhnoni janë ulë këta djem të mirë këta musliman të devotshëm në mesin e tyre dhe kanë fillu me i këshillu dikush një ajet dikush një hadith dikush një këshill të mirë derisa atyre vërtet e kanë pa se vërtet u ka bë dobi ajo këshill në momentin kur po dojnë me kërku leje prej tyre me u largu prej ati me zhlisi, ky shurdh me meci po i thot ati shokut vet i cili e ka aftësin e përkëthimit të fjalëve të mimikës, do thonë e kupton mimikën dhe gestikulacionin e të shurdhërit dhe me mecit, dhe ka mundësit njëtën ta përkëthej me fjalë, po i thot ati përkëthemi vesh një dy fjalë, po kam dëshirë me u athonë këty në djemve. Edhe ata të gjithë me kureshtje të madhe po e shiqojnë, çka po donë me na thonë ky shurdh me mec. Po thot, vëllezër, ai shoku i vet po e përkthen. Po thot vëllezër, ju e dini se Allahu mua më ka sprovu dhe më ka privu prej aftësisë për të folur. Thot, vetëm një gjë është ajo e cila më bën me pas dëshirë edhe më mbet merak pse nuk kam mundësi me fol. Edhe krejt këta po presin se cila është ajo gjë. Po thot vetëm pse nuk kam mundësi që edhe me gjuhën time me e përmend edhe me e përkujtu Allahun subhanahu wa taala. Pra, e shifni njerëzit e mëdhej se edhe nëse nuk e kanë atë nimet prej cilit i ka privu Allah azza wa jall dhe me këtë i ka sprovu se apo bëjnë sabër apo sillen mirë apo jo, ai prapë se prapë të vetmën dëshirë edhe të vetmin merak e ka vetëm ta kisha pas gjuhën për me përmend Allahun, jo për me këndu, jo për me fol fjalë të thata, jo për me përgoju, jo për me rrejt, jo për me bë me shfrytëzu gjuhën në asnjë aktivitete pasojat e cilave kur t'i shohim ditën e kiametit do të pendohemi të gjithë. Mirë po me shfrytëzu në asnjë aktivitete për cilat kur t'i shohim rezultatet, kur t'i shohim sevapet, do të themin ditën e gjykimit, ah, si kur ta këshim përdor gjuhën edhe ma tepër, në dhikër, në përmendje të Allahut, në të folurit e të vërtetës, në këshilim, në urdhrim pun të mira edhe ndalim nga e keqja. Pra, kjo ishte vetëm një përkujtim sa i përket rëndësisë së gjuhës, e cila është prej shenjave që në mënyrën më të mirë e manifeston moralin e mirë dhe sjelljen e mirë tek muslimani, e cila është e kërkuar prej çdo kujt, prej secilit musliman.